Fondacioni i rinis islame në Zvicër nxori në shitje librin Mjekësia e të dërguarit Alej Selam. Në këtë liber, përveç tjerësh mund të lexoni mbi llojet e sëmundjeve, varnat e rekomanduara nga profeti Alej Selam, udhëzimet profetike rreth ngrënjes dhe pijes, ilaçet natyrale, si dhe listën e bimeve shëruese dhe mënyrën e përdorimit të tyre. Në këtë liber, po ashtu mund të lexoni për përdorimin e tre llojeve të shërimeve, natyrore, hyjnore dhe kombinimi i natyrorës me hyjnoren. Libri Mjekësia e të dërguarit Alej Selam, botimi më i ri i realizuar me cilësi të lartë, përcillet me fotografi të shumta në kolor. Librin mund ta porositni online, direkt përmes telefonit, apo mund ta gjeni nëpër librarinë islame.